Unë po i kritikoj për gurbet me ata që shkojnë pa nevojë, ata që shkojnë për luks, ata që shkojnë kinse për një jetë ma të mirë, po jeta jetë është, edhe këtu është jeta e mirë. E mira nuk ka skaj, madje madje, pasha zotin, plot ka në perëndim, plot, plot, sa të dush plot i bie kjo, të cilët, me shku me hi nëpër banesat e tyne, ku rrinë ata, gjynah t'vjen. Ata në konto, nashta kanë në bankë ma shumë se na, nashta kanë pare shumë se na në konto. Amo, me kqyr shpijat e banesat, ndash për të ngushta, ndash të vjetra, ndash do shkallë si në minare m'u ngjit, si në minare m'u ngjit. O, zoti jem, thu, për shtu kushte e ardha? Për shtu kushte e ardha? Ja, marë, po të na gjënë e gati kije. Vallaj, po për sen, për sen nuk je kom. Pastaj është një çështje e madhe, që është, është, është bazike. Nëse ne i nxitëm njerëzit me lëshu vatanin, e ku ne me lanë? Kalca. U munu serbi me qpraz me dhunë, nuk arriti. E na në mënyrë indirekte, po ja plotësojmë atina dëshirën në pare.